lirë, kur duhet ta luanin rezervën hidroenergjetike, kanë bërë hatan me qindra milion euro, që do të ishin të mjaftueshme, jo vetëm për të rritur pagat e pedagogëve, po të mësuesve, të mjekëve, për ndihmuar familjet në nevojë, njerëzit me aftësi të kufizuara, e kështu me radhë. Dhe kjo është arsyeja pse jemi në këtë situatë kaq të mirë, dhe e kundërta ndodh në Kosovë, në një shtet të ri. Vetëm në 2 vjet është përmirësuar 20 vende Kosova sipas Transparency International. Në 2 vjet 20 vende është një rritje shumë e fortë. Ndërkohë që ne në 6-7 vjet kemi rënë 26 vende. Dhe prandaj ata i gjen lekët edhe për pedagogët, i gjen lekët edhe për mjekët, i gjen lekët edhe për studentët që u japin nga 100 euro shtesë në muaj që të përballojnë rritjen e kostos së jetesës. Ndërsa këtu, kur ngrihen studentët për kërkesat e tyre, u thotë, s'kemi nevojë për këta, marrim student nga jashtë. Jo mëre. Djetë e vajzat e Shqipërisë t'i zënësojnë me Bangladeshës e tu, që ti nuk është se i do, ti do t'i përdorësh. E ti përdorësh dhe sa të mësojnë Shqipë, se kur mësojnë Shqipë, të mësojnë dhe ta horlëgjët e tua, do t'i largosh prapë. Se ke frikë edhe nga Shqipja, se ke frikë nga e vërteta. Ky hipokrit, që e mbani mend si thoshte para 10 vjetësh. U thoshte nuk do të ftoj kurrë në biznes e në first class e në këto, kurrë. Unë vetëm në ekonomi. Po tani? Tani që i kapi gjitha këy, që i vodhi gjitha pushtetet e që do t'i lërë gjitha. Se qa ka për mjell, ka për ta vjell. Po tani qa bën këy? Fluturon këy në ajer si sheik? 20 ca milion euro lekët e qytetarëve shqiptarë. Ma shtroj. Ta një uthimi im, tha është 600.000 lek vjetra. Edhe i bilet tani për në Angli, të shkosh në ekonomi, të tani nuk e gjendot aq. Jo charteri, që vetëm një orë në ajër, mira, vjetra, mira, euro. Dhe kur kërkoj opozita komision hetimor, ajo tha nuk e bëjmë komisioni, pse? Sepse dalin horloqet e ti, e ndërkohë drejtësia nuk vepron këtu. Jeshtë për të në tërguar që është vetëm një instrument i Edi Ramës, dhe prandaj largimi dhe shporja ti është edhe i qlirim për jo vetëm për poplin shqiptar, por edhe për drejtsin e kapur nga i dhe të poshtruar në këtë mënyrë. Ndaj edhe për gjitha këto arsye bëjmë vetëm hapa mbrapa përse takon raportit me Bashkimin Evropian. Shqipëria, një rekord tjetër i zi, rikthehet monitorim nga Bashkimi Evropian për shkak të regjimit fiskal problematik. Një hap shumë i madh mbrapa. Se ndërkohë që aspirojmë të bëhemi antar të BE-s, shkojmë edhe hymë në një listë me Vietnamin. Dhe vendoset në regjimin e monitorimit fiskal sepse nuk përmbush këto kriteret Bashkimit Evropian. Transparencën e sistemit fiskal, taksimin e drejtë të ndershëm dhe luftën kundër praktikave të dëmshme fiskale. Pra, i vend që ka prioritet pastrimin e parave, që ka prioritet të kthehet një lavatrice të krimit të organizuar, ndërkombëtar, rajonal edhe lokal. Sepse Edi Rama shpengi tyre, dhe ata nuk e lënë të japin dorëheqjen. Dhe kjo vetëm dëshkon Shqipërinë. Ashtu si kurse ishte paralajmërim shumë i qartë, se hapat të tjerë e presin, në rast se guxon të eci me projekt ligjin për amnistin fiskale, apo me ato pasaportat e arta, që të ndaloj shqiptare dhe vetëm në arritjet madhe liberalizimin e vizave, për cilin jemi krenarë që kemi dhënë kontributin ton, bashkë me Partin Demokratike në atë kohë. To gjitha janë pasojat e një qeverie mafioze e cila edhe ekonominë e administron në këtë mënyrë. Dhe gjitha kjo është kosto për qytetarët e ndershëm, është për sipërmarrësit e ndershëm. Shikoni gjithë ato kulla, shikoni gjithë ato miliona metra katror në Tiranëve. Kush ka mundësi me pagat e sotme një
çift të rinj 25-30 vjeç apo jo të blejë një apartament 1500-2000 euro, nuk po flasim për ato 5000 euro e 8000 euro, atë janë për tjetër punë. Kush sa vite punë duan? Paktën 30 vite punë. Pa llogaritur rritjen e çmimeve, pa llogaritur rritjen e kostos së jetesës. Prandaj kanë frikë edhe të martohen. Prandaj dhe detyrojnë edhe tikin, prandaj dhe linçmëria ka rënë edhe në Tiranë, se lëre më për në se takon në qyteteve tjera, po ngele në mamit pa punë. Duhet në rrugë, të dhequr.